Jemi këthyrë me pjesën e 4 të emisionit dhe unë duhet të flasë pak për martesën e Klaudias, sepse 23 vite të martuar, por 27 vite bashkë me Adin. Informacion shumë i sakt. e kemi të sakt. Cili është qelë si suksesit atërë? Se është qelë, se është brynë. Dy artist bashkë, dy emocional. Në fakt, pa diskutim që jeta ka problematikat e veta. Mendoj që ekzistenca e dy artistave në të përditshmën e vetë ka edhe ato uljet e ngritjet edhe si pjesë artistike, pa diskutim. Me gjitha të mendoj që në një marrëdhënie është shumë e rëndësishme të kesh sinqeritet dhe t'japësh besim dhe t'falësh besim. Mendoj që të paktën nga Ana e Klaudius kjo ka qënë që i kam dhe një besim të plot dhe në këtë loj besimi ka punuar në një formë shumë të qetë. Mendoj që dhe Adik më ka dhe në besim në atë që ka unë kam bërë në të përdiqme time dhe mendoj që kur ke besim të ndërstjelt, mendoj që familia shkon mirë. Pa diskutim pasa janë dhe shumë elementet të tjerë, por këtu jo për të lavdruar Klaudin, por Klaudia ka qenë pjesa tolerante e familjes, që deri diku, dhe më thënë, kam kryuar një lloj ekuilibri, sepse dihet që Adi duke qenë me punë të gjatë, me orare të gjata pune, shpesherë dhe të paktën në rritjen e vajzave, në munges të shumët, kuptohet tek Meri të paktën, sepse tek Etin i ka qenë disi më prezent, dashje pa dashje të duhet që të bësh një lloj ekuilibri në familje. E kam bërë këtë me dëshirën më të mirë dhe më të madhe, sepse duke qenë se ai ka punuar jo vetëm për të bërë gjëra të bukura për të gjithë neve, por ka punuar me dëshirën e mirë për të qenë një pjesë shumë e shëndetshme e familjes, e kam mirë kuptuar, kështu që them që ky ekuilibër ka shërbyer për këtë çelës që juve diskutoni sot. Nuk je nga ato gratë bezdisshme. Fare. Ku je, sa shkojora? Nuk jam natyrë posesive fare, në fakt. Po. As xheloze, besoj? Fare. Ndoshta shpeshherë bile diskutohet, jo xhelozia është shenjë dashurisë, them nuk kam kohë të harxoj për xhelozinë kur mund ta përdor për dashurinë atë pjesë. Dhe asnjëherë nuk e kam pas, dhe nuk e kam te Klaudia pjesën e xhelozisë, nuk e kam as te Kadi, nuk e kam as te fëmijët, nuk e kam as në shoqëri dhe mendoj që njeriu duhet ta ndërtoj veten, sepse ndoshta brenda vetes deri diku ka ambicjet e veta, ka pa diskutim gjithë secili nga ne. Por mendoj që kur ngrihesh në mëngjes dhe thua që të ka dhënë Zoti një jetë të bukur, me fëmijë, me familje të bukur, pse duhet atë asaj t'i fusësh vetë shkopinë e rrota, sepse xhelozia mendoj që është një shkop që ti ja fut vetes tënde për të krijuar problematika në familje. Dhe gjithmonë kam thënë që të paktën me natyrën që kam pasur gjithmonë, them që është shumë herë më mirë që atë kohë ta shfrytëzoj duke dhënë dashuri. Lumsi Adi me pak fjalë. Kurani ndoshta. Por mendoj që jo mendoj, po këtë pjesën e kam shumë të sigurt që posesive s'kam qenë kurrë. Do thënë, as në vitet e para të rinis. Se kuptohet siç e thash kur ka krijuar një lloj besimi, pastaj është jeta ajo që ka fituar besimin dhe vazhdon në po të njëjtat ritme. Nuk kam qenë asnjëherë. Nuk kam qenë asnjëherë dhe mendoj që duhet lënë njeriu i lirë për të marrë pjesën më të mirë të tij. E kam me të gjithë këtë gjë. Këshill shumë e blefshme kjo. Ju jeni njohur shumë të rinj. Ti ke qenë vetëm 19 vjeç? Studentë për regji. Ai student për kompozicion. Si jeni njohur ju? Në fakt historia është shumë e lezetshme. Adi ishte vinte dhe gjithmonë këtej nga akademia, nga pjesa e artit dramatik. Sepse kuptohet pjesa e muzikës është gjithmonë godina e parë, godina e dytë ka qenë arti dramatik dhe duke qenë se me dy mikeshat e veta kishte shumë miqësi, Maja, këngëtarja që është sot, ka mbaruar për aktrim, ka qenë shoqe shumë e ngushtë. Maja ka mbaruar për aktrim? Po, Maja ka mbaruar për aktrim, aty kam punuar dhe me Majën puna e parë që kam bërë në Akademi të Arteve, bile Maja ma kujton herë pas here, ta kam pasur punën e parë të suksesshme me ty Klaudia. Edhe Ermonela, pra dy shoqet e Adit, ku Adi vinte për ditë, takoj me ato, bënte humor dhe një ndër ditët që Adi ka ardhur ka takuar shoqet e veta, ka dalë dhe Klaudia aty në indiferencë, sepse kam qenë natyrë pak indiferente. Me indiferencën time, jo me kapele, me cavat të mëdhaja që kuptohet për kohën ndoshta disi ndryshe. Nuk e di, i ka tërhequr vëmendjen Klaudia, aksesorët e Klaudia, stili nuk e di. Do të thonë, po e di që Adi në momentin e parë kur më ka takuar, më ka thënë në mënyrë se si ti po ngjisje shkallë, do të thonë, më ka bërë shumë përshtypje. Nuk e di, do të thonë, cili ka qenë elementi më do me thënë, po pastaj kuptohet që duke ardhur për ditë, duke Maja bile madje ka qenë ajo i ka marrë këpucët. Po. Kur ti ka marrë akoma këpritje.
por që Maja më tha, kështu kështu ka një djalë nga Vlora, bile duke bërë humor, i thash, thua të gjej një vajzë nga Vlora, kështu duke bërë humor, se dia kur ishte ky djali. Çfarë kam unë me djem nga Vlora? Jo, po në fakt jam shumë e sinqert, nuk e kisha fare atë sensin që të njëja një djalë, sepse thoja, janë futur në shkollë, kisha fituar Akademinë e Arteve, pa patur as edhe një njohje në Akademinë e Arteve. Do të thonë, u futa dhe mendoj që e kanë fituar totalisht, nëse thohet me thonjë, si më thënë atë shkollë, mendoj që e kanë fituar me thonjë dhe isha e lumturuar, isha në qiellin e 7 dhe nuk i mendoja fare këto, mendoja si anekse këto gjërat e tjera. Kur të vi të vi, po absolutisht në vitin e parë, se unë isha pa mbaruar vitin e parë, një gjë të cilën se kisha menduar ndonjëherë. E kur vjen puna që njëja Adin, njëja dhe shikoja disa cilësi shumë interesante të Adit, pa ditur që ishte Adia që më kishte qef në fakt. Edhe shikoja që ishte shumë zemërmirë, kishte një lloj humori shumë interesant. Po kur ka ardhur Adi dhe më ka kapur, realisht kam ngelur e shokuar. Nuk e prisi. Jo, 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 sepse kisha kështu si shok të grupit aty edhe nuk, do të thënë, nuk është që e mendoja fare. Po ishte natyrë, do të thënë Adi në fakt si natyrë sot edhe mendoj të gjithmonë është një natyrë shumë e rëndë, po kur vjen puna për të realizuar qëllimin e tij, ka një lloj humori shumë special dhe ndoshta kjo ka qenë ajo që... Duket pak si shumë serioz në fakt, ha? Po, kështu është. Por kur vjen në rrethet shoqërore ka një humor të jashtëzakonshëm. Ju pastaj u lidhët? Po. Qëndruat disa vite? Kemi ndenjur deri në përfundim të Akademisë së Arteve. Domethënë unë përfundova shkollën, Adi kuptohet kishte sapo kishte filluar punën. Kështu që kemi pritur që të mbaroj komplet edhe ciklin shkollor, madje prita edhe një vit si më thënë, në basë shkolle që pata një punë private, punë private kuptohet një teatr kuklash në fakt, ishte privat, ishte i hafur për herë të parë, dhe në 95-ën pasaj... 95-ën kemi bërë një dasëm? Kemi bërë dasëm të plotë, tradicionale, ma dje kemi bërë tek shqupi që ishte, si më thënë, vendollja në atë kosh, pja qëndrore e ushtrisë, falni, edhe kemi bërë si të pak ta dasma në atë kohë, sepse sot ndoshta shumë e dëgjuar, të dyja palët, edhe nusja dhe dhëndri, kemi bërë në të njëjtën ditë. Kuptohet, një organizim fantastik, shumë i madh, me miqtan artista, me njerëzit tan, shumë modern që atëherë. Po, sepse atëherë në fakt jo, bëhesh dasma. Jo, kemi qenë ndoshta ndër të parat që kemi bërë, më thënë, një organizim të tillë, domethënë të dyja palët të bënin një organizim të tillë të madh. Pse menduat ta bënit kështu? Të dy bashkë. Nuk e di, ndoshta këtu do të ketë qenë Adi tha që të përfitojnë çik nga kjo e fisi Shkodrani Claudius. Aha, që të bëhet pak më. Ja se bëj humor. Jo, nuk e di, menduam kështu thjesht për të qenë pjesë e gëzimit të dyja palëve, sepse kishim artista, në të dyja palët kishim artista, po kuptohet kjo pjesa e fisit tim dje që ishte në çik më qeflisë, duke qenë me origjinë nga Shkodra, ne fillonim dhe mbaronim duke kërcyer. Pra ti ke qenë nga ato nuset që nuk kanë nusëruar, kështu se të ngrira. Nuk e qar. Jo. Madje vjerim ndjes pas, momenti që babai im do më dërzonte aty tek dera e oborit, në fakt pallat dy katësh ka qenë, ka pasur një obor përpara. Edhe thoshte, dëgjoj, pa qarë, goca nuk e marrë, i thoja, unë nuk kam ndërmë të qaj, se kam kaq vite me Adin, jemi bërë kështu, kaq një shbash sa që nuk ka vënd. Shpijat për fati kishëm shumë afer, dhe nuk ishte vënd për të qarë. Ishte thjesht një skenë humori, kuptohet, në ato momente kam mbaj mend vetëm fytyrën e babait tim të ndjerës. Që është mallëngjyr, besoj. Është mallëngjyr, jashtë mase shumë. Edhe sot kur më bie rasti, domethënë që ti rikthehem ndonjëherë, është momenti që dua ta kaloj, sepse pa diskutim që them për të gjithë përballarët, në fakt është shumë i vështirë momenti kur dorëzojnë vajzën, dorëzojnë, është fjalë shumë e ndorëzojnë, po kështu i bie. Mua më duket sikur vajzat nuk ikin kur nga shtëpia e prindërve. Mendoj që vajzat janë gjithmonë janë prezente në çdo gjë që ata kanë. Janë gjithmonë prezente në familje, jo vetëm edhe tek babai mendoj që kanë një vend shumë special. Edhe un madje shpeshherë them dhe me Adin se diskuton Adi thot gocat më duan shumë ato. Sepse ju keni dy vajza dhe sado që gocat janë shumë të lidhura me mua në fakt, sepse ndoshta trajtimi, njohja e psikologjisë së fëmijëve ka bërë që gjithmonë të jem në ekuilibër, të mos të bëj maman, por ti bëj herë shoqen, herë motrën e madhe, herë maman kur duhet, domethënë dhe kjo e ka bërë që të jenë shumë të lidhura me mua. Megjithatë, unë e kuptoj që brenda vetes çdo vajzë tek babai e ka një do thoja një do të ka një model të cilën do ta përdorim më vonë. Pa diskutim dhe mendoj që nëse vjen dhe zgjidhet princi i kaltër, mendoj që pa diskutim model do të jetë babai i familjes. Them un kam pasur një babat në fakt të jashtëzakonshëm, dhe them Adit nuk jeti si babai im, por megjithatë prap zgjidhet ndoshta në format, në nuk e di. Babai im është më i miri, i thon këtë më vetë. Ashtu diskutohet. Megjithatë ti ajo që kalon më shumë kohë me vajzat. Pa diskutim. Në fakt Merili çto i babai është Adi në këtë rast? Në fakt me Merilin ka qenë disi më i rrept, ndërsa me Ketlinin
që kur bëri këngën Falmë, i tha edhe të tjerëve, do me thënë që duhet jemi shumë më shpesh me fëmijët, mendoj që me Ketlinin ka një raport disi më ndryshe. Kjo jo për të bërdalim, por ndoshta vitet kalojnë, dhe njeri u arin të kuptoj që jo gjithmonë formati i prerë është më mirë për fëmijët. Adi ndoshta është natyre prerë, edhe ka menduar që ajo është forma më e mirë. Por fakti që me Ketlinin ka ndryshuar formën, kjo do të thotë që ka zgjedhur një rrugë tjetër për të qenë më afër Ketlinit dhe për të qenë, si më thënë, shok i saj. Ka mësuar atë. Ka mësuar, pa diskutim. Gjetë rrugës. Ka bërë një këngë gati që ti identifikon veten? Pa diskutim. Në fakt, me këngën Falmë, që është me tekst të Pandi Laçës. Ju ka përfshirë gjithë. Po, në fakt ka qenë Pandi dhe Adi të dy bashk që kanë kërkuar falje e fëmijëve të tyre, më thënë vajzave të tyre, sepse dhe Pandi dy vajza ka. Falje dy vajzave të tyre, por pa diskutim është një këngë shumë përgjithësuese për faktin që të gjithë artistët në një mënyrë ose në një tjetër i mungojnë familjeve të tyre. Bën shumë për publikun, për spektatorin, por janë në mungesë familjes tyre. Kështu që mendoj që me atë këngë kanë shtyrë. I ka lartë të gjitha. Kanë shtyrë. Dhe më di them, Adi, të lutem, Ketlini se i bie që të bësh këngë tjetër, po tani nuk është se jemi kaq i besueshëm sa me këngën e parë. Kështu që prandaj po thot Claudia, artisti impact është shumë i çuditshëm. Aty është fëmijë, aty është i rritur, por duhet të kuptojmë një gjë, që nëse në marrëdhënien e përditshme ti arrin jo vetëm ta kuptosh atë që ke përballë, por dhe të falësh dashuri, të gjitha pengesat kalohen. Nuk do t'i shohim gjërat as grio. Mendojmë që të arrim të jemi shumë optimist për çdo gjë që bëjmë, që të motivojmë njëri tjetrin në të përditshmen tonë. Asnjëherë nuk e dihet se sa jetojmë dhe sa kohë kemi, por duhet të dimë që për aq sa kemi kohë, të falim sa më shumë dashuri. Shumë faleminderit Claudia për gjithë dashurinë që na falen në fakt në studion e pasditën tonë. Shumë kënaqësi ulë dhe kam shumë kënaqësi, jo vetëm për faktin që jam në pasditë, por njëkohësisht edhe me juve. Faleminderit shumë. Kemi mbritur kështu në fund të emisionit për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, që na ndoqët, do të ritakohemi nesër, deri atëherë, mirupafshim. We'll be right back.